Pleurati I, mbreti Ilir I dinastisë Labeatan. Pleurati I, ose më saktë mbreti Pleuratus I, ishte një sundimtar Ilir që sundoi në periudhën e shekullit të II para erës sonë. Ai ishte I lindur rreth vitit 205 para erës sonë dhe udhëhoqi mbretërinë Ilire në dinastin Labeatan. Sundimi I Pleuratit I dhe lidhja me Romën. Pleurati I u bë një figurë e rëndësishme në historinë Ilire duke vazhduar politikën pro-romake të babait të tij, Skërdilaidit. Ai u bë I njohur për besnikërinë ndaj Romës dhe arriti të zgjaste kufit e shtetit Ilir në jug, duke shpërblyer disa territore të aneksuara më parë nga Filipi I Maqedonisë. Ndikimi I Pleuratit I dhe periudha e tij. Pleurati I vuri themelin e një dinastie të fuqishme që kontrolloi një pjesë të madhe të Adriatikut dhe përmendi dhe lidhjet e tij me mbretërinë Ardiajane. Megjithse ndikimi I tij duket të jetë I madh ndaj romakëve, disa kritikë të historisë thonë se ai nuk kontribuoi shumë në fitoren romake ndaj Maqedonisë. Përveç kësaj, ai kishte një flotë relativisht të fuqishme me lemba dhe kërkoi të shfrytëzonte rajonet bregdetare. Pasuria e territoreve dhe lidhja me Romë. Në vitin 196 para erës sonë, Pleurati I u shpërblye me disa rajone strategjike, duke përfshirë Lynkestin, një territor që kishte qenë nën kontrollin e Maqedonisë për disa shekuj. Shteti Ardian I u dha gjithashtu kontrollin mbi disa vende tjera në Iliri, duke përfshirë pjesën e Luginës së Shkumbinit. Kjo I mundësoi të bënte ndryshime në kufit e shtetit Ilir dhe të shtonte fuqinë e tij. Pasardhësi dhe roli I gjirit të Adriatikut. Pleurati I vdiq në vitin 181 para erës sonë dhe u pasua nga djali I tij, Gentius. Ndryshe nga babai I tij, Gentius u shpërblye për ndryshim, pasi ai ndërmori një qëndrim kundër Romës dhe u përfshi në luftën e tretë Ilire. Ky artikull ju ofron një pasqyrë të shkurtër të mbretërimit dhe ndikimit të Pleuratit I në historinë Ilire dhe ndërveprimin e tij me Romën. Referenca: Dzino, Daniel, 2010. Illyricum in Roman Politics, 229 BSA, AD 68. Tambridge University Press. Isëbën 978, 0, 521, 19498. Ailkos, Marieta, 2007. The Illyrian King Belias, Some Historical Aspects. Përmbledhur nga Beranger, Danile, Centre de Recherches sur les Civilisations Antiques, Red. Pire, Illyrie, Macedoine, Mlanges Offerts au Professeur Pierre Cabanes. Presses Universitaire Blaise Pascal. ISBN 978, 284516, 351-5. Jon Ilkes. The Illyrians, John Wilkes. Livius, org Livius, org, Pleuratus II. Polybius. Historias. Livy. Ab Urbe Condita, Books 21-25 and the Perioki. Neritan Ceca. The Illyrians to the Albanians. Danile Beranger, Pierre Cabanes, Danile Beranger Auserve. Pire, Illyrie, Macedoine, Mlanges Offerts au Professeur Pierre Cabanes.